Ishkry të plomati Petri Selimi ka thënë sot se Serbia me kushtetute ka të ndaluar ekstradimin e shtetet e tretat të, të akuzuarve, si që po kërkon Kosova ekstradimin e pjesmarve në sulmi terrorist, 24 shtatorit në bajs këtë zveçanit. Selimi tha se Kosova duhet që ta ketë fokusin të kistrometet ligjore dhe politike, që identifikojnë Beogradin si fajtor të organizimit të sulmit. Po për sërrisë dhe Shqipë, vajtimet dhe ankesat nuk sielin, rezultat në ryshën nga e kaluara, kërkesat post-bajnës duhet konkretizuar. Në mes të tjerash, mund të kërkot raport special të këjes për sunmin terrorist. Rëthanat dhe aktorët e revoltuar, ka shkruar a i.